Regjimi rus po ndjek një strategji globale që të kujton epokën sovjetike, kështu mendon politologu i njohur amerikan Janusz Bugajski. Sipas tij, qëllimi është të përçajë, dobësojë dhe mposhtë aleancën perëndimore, por këtë herë Moska nuk po inkurajon pushtimin komunist si në Kubë, Vietnam, Angola apo Afganistan, por në vend të kësaj po nxit konflikt në disa rajone, duke përfshirë lindjen e mesme, Amerikën e Jugut dhe Ballkanin perëndimor.